Lideri i BDI-s Ali Ahmeti në një deklarat për mediat në kuadër të takimeve të delegacionit të kësaj partie në SBA ka vlerësuar se porosit autoriteteve të aqeshme kanë qenë se Macedonia duhet të angazhohet maksimalisht në zgjidhjen e kontestit të emrit me Greqinë. Kam pasur takime të rëndësishme në Washington në State Departamentin Amerikan, në Kongres dhe në Shtëpinë e Bardhë, pastaj një ligjërat në Universitetin më të madh në Washington. Porosit nga gjithë institucionet rëndësishme kanë qenë se maksimalisht duhet të angazhomi për proceset rëndësishme brenda Macedonisë në drejtim të zgjidhjes së kompromisit për emrin, për shtetin me çka SBA kanë inkurajuar dhe na inkurajojnë që kjo temë të zgjidhet me qëllim që sa më shpejt shteti të zë vendin e merituar pranë strukturave të NATO-s dhe të kemi një fillim të negociatave për antarësim në BE, tha lideri i BDI-s Ali Ahmeti gjatë qëndrimit të tij në SBA ku dhe vijon vizitën atje.